Qeveria e Maqedonisë Veriut në seancën e 4 vendosi që nëna që kanë kryer pushimin e lehonisë dhe të sëmurit kronik të kthehen në punë prej 23 shtatorit. Të tjerët të cilët për shkak të gjendjes shëndetësore kanë të nevojshme zgjatjen e pushimit duhet të marrin vërtetim nga mjekët specialist. Nga 23 shtatori duhet të kthehen në punë prindërit e fëmijëve deri në 6 vjeç, të sëmurët kronik dhe gratë që shfrytëzojnë pushimin e zgjatur të lindjes. Kështu vendosi Qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut në seancën e 4. Persona të tjerë, të cilët për shkak të diagnozës apo gjendjes së tyre nuk mund të kthehen në vendet e punës, duhet të marrin vërtetim për arsyetimin e mungesës. Të punësuarit që kanë qenë të liruar në bazë të shfrytëzimit të pushimit të lindjes, duke filluar nga 23 shtatori i vitit 2020, do të kthehen në vendet e punës edhe në kryerjen e rregullt të punëve. Po ashtu në punë do të rikthehen edhe prindrit e fëmijëve të tjerë që kanë qenë të liruar nga puna gjatë kohës së pandemisë, sipas kundërpërhapjes së virusit korona. Në lidhje me vendimin e qeverisë kanë reaguar dhe shoqata e nënave të vetme Njëra Mundet. Nga kjo shoqatë kanë paralajmëruar protest për para qeverisë ditën e njëjtë nga ora 17:30 deri në orën 19:00. Kërkesa e nënave është që pushimi i lindjes të vazhdohet deri në fund të vitit, siç ishte paralajmëruar më parë.